Luftëtarin i rrezikshëm në bot, hynë në ring me katër oje për ta mbajtur atë. Një luftëtari të pathyeshëm i është tronditur besimi, pasi shkaktoi aksidentalisht dekën e një kundështari gjatë një ndeshje në ring. Tani do t'i duhet të nisë një udhëtim të gjatë për të paguar për mëkatet e tij në kërkim të faljes. Sot do të përmbledhim historinë e filmit të vitit 2016, të quajtur Boyka. Nëse është era e parë për ty në kanalin ton, atëherë ne të urojmë mirë se ardhin dhe të mirë presim krahapur. Gjithashtu të ftojmë të klikosh butonin e kuq subscribe, me qëllim që të njoftohesh i pari për videot tona të reja. Në një arenë toksore në qytetin e Kievit, mundësi i famshëm i Ukrainës, Yuri Boyka, praktikon ritualin e tij të lutjes përpara se të nisë një ndeshje të re, kur hyn në ring. Ai është i vendosur të mposhtë kundërshtarin e tij dhe nuk do të ndalet para asgjëje për të arritur qëllimin e tij. Me goditje të sakta dhe të fuqishme, arrin të arëzojë me lehtësi kundërshtarin dhe i jepet duartrokitje në burgun e sigurisë maksimale. Kornea Komi, po ashtu kryen në luftime nëntokësore, ai është luftari më monstruoz i Rusisë, duke i azgjësuar kundërshtarët e tij. Grushtet dhe shqelmat e kundërshtarit nuk kanë asnjë efekt kundër koshmarit, i cili vendos ta sulmojë dhe me disa goditje rrezon. Më pas i çmenduri e kap në qafë dhe fillon ta godas me grushta në fytyrë. Kundërshtari vdes disa ditë pas përleshjes së tij të fundit. Boyka shkon në kishë dhe prifti e siguron atë se nëse ai kërkon shpëtim, kjo nuk është rruga e dur. Megjithse e di se lufta është profesioni Boykës, prifti thot se për Zotin në dhuna nuk është kur zgjidhje dhe ai kur nuk do t'i miratoj veprimet e Jurit. Boyka kundërshton duke thënë se Zoti ja dha të dhurat dhe do t'ishte mëkat ta shpërdoronte. Menaxheri Boykas shfaqet me një lajm të mirë. I thot se do të marri pjesë në një turne që do të zhvillohet në Budapest. Boyka do të përballet me fituesin dhe fituesi atij dueli do të kualifikohet në kampionatin evropian. Pas lutjeve të tij, Boyka drejtohet në ring dhe fillon duelin. Kundërshtari fillon të sulmojë, por Boyka arrin t'i shmang grushtet dhe kundërpërgjigjet me grushtet e tij, i ndjekur nga goditje të fuqishme disa sekonda pas fillimit të ndeshjes. Ai arrin të rrezojë kundërshtarin e tij, por megjithatë fituesi ngrihet. Me sa duket ai nuk është i gatshëm ta humbasë atë betejë. Në tërbim total, njeriu godet disa herë Boykan, por i pamposhtur i rimesh shpejt kontrollin dhe e çon kundërshtarin e tij në knockout. Por disa sekonda më vonë, fituesi ngrihet dhe vendos të vazhdojë luftën. Boyka së shpejti arrin ta rrezojë përsëri, pasi fituesi nuk ka më aftësi për të mbrojtur. Boyka i kërkon të qëndroj në tokë, sepse ai nuk do që ta lëndoj më shumë atë. Por fituesi do të kualifikohet në kampionatin evropian, kështu që ai do të vazhdoj me çdo kusht, kështu që Boyka duhet i jap goditjen përfundimtare, duke lënë fituesin plotësisht pa ndjenja dhe duke u bërë fituesi atij dueli. Skautët janë krenar dhe raportojnë se në vetëm 2 javë ai do të marrë pjesë në turneun e Budapestit dhe nëse fiton turneun, ai do të hyjë në ligën profesionale, por nëse u mbet, ëndra e tij do të përfundojë. Menaxheri është krenar për luftarin e tij, pasi Boyka ishte gati të përmbushte një ëndër të madhe. Ai jep një zarf që përmban pagesën për atë luftë dhe largohet në rrugën e tij për në shtëpi. Boyka shef fituesin duke u dërguar në spital me barel dhe infermieria pretendon se burri është në gjendje të rëndë. Ditën tjetër, gjatë një bisede me menaxherin e tij, ai zbulon se fituesi vdiq disa orë pas përleshjes. Në atë kohë, luftëtarit i kujtohen fjalët që i tha prifti dhe ndihet shumë në faj për atë që ndodhi. Boyka kërkon të shohë gjërat që ishin në dollapin e fituesit dhe atje ai gjen një fotografi të burrit me gruan e tij. I tronditur nga situata, ai kërkon menaxherit të tij t'i marrë një pasaportë false që të mund të shkojë në Rusi për të vizituar vejushën e fituesit. Menaxheri u përpoq t'ia largojë atij këtë ide, por Boyka i garanton atë se do të kthehet përpara se të fillojë kampionati. Familja dhe miqt ishin duke i dhënë lamtumirën fituesit, kur Zaurop dhe banda e tij shfaqet në kishë. Gangsteri shikon nga larg dhe në fund ceremonisë i kujton gruas borxhin e burrit të saj.
ai ju sigurun atë se nëse Alma pranon të martohet me të, Borgji do t'i falet. Në të njëjtën ditë, Bojka merr pasaportën e Reme dhe niset për në Rusi. Luftëtari shkon në Brovni, ku merr me qera një dhomë. Më pas shkon drejt adresës që ishte në letër. Kur arrin atje kupton se vendi duket si një shkollë. Teksa shikon jashtë, ai e dallon Almën dhe i njeh me njëherë. Gruaja vëren praninë e Bojkës dhe e shikon atë. Pak sekonda më vonë një makinë shfaqet dhe shoferi e urdhëron Almën që të futet në makinë. Pasi largohet Bojka, hyet sigurimin se ku po shkojnë. Ai jep adresën e lokalit ku Alma punonte. Bojka zbulon se Alma punonte në një arenë nëntokësore. Në momentin që ai hyn në klub, po zhvillohet një ndeshje mes Igorit dhe një djali tjetër. Pavarësisht se është më pak muskuloz se kundërshtari i tij, Igori është jashtëzakonisht i shkathët dhe arrin ta ra me lehtësi. Kur kundërshtari i tij përpëlitet në tokë, Igori jep goditjen e fundit dhe godet me shkelm në fytyrën e tij ndërsa feston fitoren. Bojka vëren Almën dhe ecën drejt saj. Gruaja e pyet se pse po e ndjek, dhe ai thot se ka ardhur nga një rrugë gjatë për të folur me të. Gjatë bisedës shfaqet Slava dhe ekipi i tij sigurisë. Buri urdhëron Almën të kthehet në punë. Ai më pas tregon armën dhe thot se dëshiron të flasë me Bojkan. Zaurop në dhomën e tij, sheh kamerat e sigurisë dhe në momentin që sheh luftëtarin e njeh atë më njëherë dhe është kurioz të di se çfarë po bën ai burr në arenën e tij. Slava e urdhëron burrin të largohet me pretendimin se është ngatruar me gruan e gabuar, pasi Alma tani i përket shefit të tij. Sidoqoftë, Bojka këmbgul se duhet të flasë me gruan dhe e pyesin në çfarë ore ajo del nga puna. Duke parë që Bojka nuk ka ndërmend të largohet, Slava i urdhëron ushtarët e tij t'i japin një mësim, por Bojka shmanget lehtësisht. Duke parë aftësitë e tij, Slava i drejton një armë në kokë, por luftari arrin ta neutralizojë atë dhe rrezon armikun për tokë. Aty shfaqet Zaurop me njerëzit e tij dhe Eduard Roket performancën e Bojkës. Plaku i propozon të luftoj në ringun e tij, por Bojka thot se nuk i intereson propozimi burit. Ai ishte aty për të folur me Almën. Me të dëgjuar këtë, Zauropu i natos shumë dhe i tha se askush nuk i afrohet asaj gruaje pa lejen e tij. Alma i përket atij ashtu si gjithë qyteti. Në fund kërcënon Bojkën duke i thënë se nëse do të përpiqet të flasë me Almën edhe një herë do të jetë i vdekur. Nuk mjaftoi për ta fiksuar luftëtarin. Nesërme në mëngjes, a e shkon të provoj të flasë sërisht me gruan. Rojtari i sigurisë i dërguar nga Zaurop në qendrën komunitare, përpiqet të ndaloj të yjë, por Bojka arrin të arrëzoj me një grusht të vetëm. A i gjen gruan, e cila po u lezon një libër disa fëmijëve. Ajo shkon tek ai për të zbuluar se çfarë dëshiron ai burr. Kështu që Bojka më në fund ka mundësinë të flasë me gruan. Ai i thot se ka takuar burrin e saj dhe i vjen shumë keq për atë që ndodhi. Bojka e pyet nëse Zauro po e bezdis. Eveja i tregon se buri mori një hua që ajo dhe buri saj të hapnin atë qendër komunitare, por pasi i vdiqi shoqi, Alma filloi të punonte për Zauro për të shlyer borxhin. Pas gruaja i kërkon Bojkës t'i tregoj se si u njoh me burin e saj, dhe luftari tregon se ai ishte përgjegjës për vdekjen e tij, edhe pse ishte një aksident. Ai ndihet fajtor dhe dëshiron t'ia dorëzoj paratë e luftës Almës. Megjithatë, Eveja nuk i do ato paratë lyera me gjak dhe urdhëron luftëtarin të largohet. I vendosur për të paguar borxhin e Almës, Bojka shkon te klubi i Zoranit dhe i ofron atij për të luftuar në ring në këmbim të lirisë së gruas. Marrveshja është që Bojka do të marrë pjesë në tre luftime në një javë. Nëse i fiton të gjitha duelet, Alma do të jetë e lirë nga borxhi, por me një kusht: luftëtari duhet të mposhtë kampionin e madh. Zauro pranon marrveshjen. Më në fund ai pyet nëse ka ndonjë vend ku mund të stërvitet. Zauro thot se Bojka mund të përdor palestrën, e cila është 5 bloqe larg. Përpara se luftari të largohet nga gangsteri, ai kërkon të mos harrojë se në arenën e tij rregullat i vendos ai. Ndërkohë që Bojka stërvitet, një tip i çuditshëm shkon tek ai për të kërkuar telashe. Pas disa provokimeve, Bojka stresohet dhe godet budallajin në fytyrë. A i bje pandinja në tokë. Atë natë, a i po përgatite për luftën e ti të parë kundër Boris Tarsov. Boris tregohet shumë i shkathët, por Bojka është jashtëzakonisht i aftë
dhe arin të kompensoj këtë disavantaj. Ndërsa shikon shfaqen, Zauropa bitet nga performanca e tij. Pavarësisht se i nje Boykan, ai nuk e kishte parë kur live luftëtarin e pamposhtur. Pak minuta pas fillimit të ndeshjes, Boyka shpallet fitues. Zauropa uron përfitoren, ndërsa ishte duke pushuar, Alma shkon t'i sjell një gotuj. Në atë kohë Boyka e pyet nëse gruaja di ndonjë vend tjetër që ai mund të stërvitet, sepse palestra në fund të rrugës ishte plot me minj. Kështu që Alma i thot se ajo do ta lejojë atë të përdor palestrën në qendrën e komunitetit. Të nesërme në mëngjes, Boyka shfaqet dhe siç kishte rënë dakord gruaja, e lë të përdor hapësirën e palestrës ku buri i saj stërvitej. Dy net më vonë, luftëtari paraqitet për ndeshjen e dytë. Këtë herë ai do duhet të përballet një herësh me dy kundërshtar, vëllezrit Ozarov. Ata e rrethojnë kundërshtarin e tyre dhe sulmojnë së bashku. Si luan të uritur, megjithatë, një nga një Boyka arrin të rrëzoj. Ata e rrethojnë kundërshtarin e tyre dhe sulmojnë së bashku si luan të uritur. Megjithatë, një nga një Boyka arrin të rrëzoj ata me grushtet dhe shkelmat e tij të fuqishëm. Dyshja ngrihet dhe vazhdon ta sulmoj, ndërsa Boyka shpërqendrohet nga njëri prej vëllezërve. I dyti godet në pjesën e poshtme të shpinës, saqë ai nuk mund të ngrihet. Megjithatë, kur sheh Almën duke e parë, luftëtari kthehet dhe arrin të poshtë dy vëllezërit në të njëjtën kohë. I plagosur, ai largohet nga arena dhe Alma vendos ta ndihmojë atë. Gruaja përgatit një pastë bimore për t'i fërkuar shpinën dhe kujdeset për plagët e luftëtarit. Alma i thot se ai nuk ka pse të luftojë për të dhe mund të largohet nga qyteti kur të doj. Boyka e pyet se pse ajo nuk largohet dhe Eveja pretendon se ai vendi ishte ëndra e saj dhe burit e saj. Pa qendrën e komunitetit, ata fëmijë do të ishin në banda. Boyka kthehet në dhomën e tij për të pushuar. Me frikë të madhe se Boyka do ta fitojë luftën e tretë, Zauropi ofron policëve para për të nxjerrë koshmar nga burgu dhe për ta sjellë të luftojë në klubin e tij. Polici nuk pranon, pasi do të rrezikojë punën e tij, por Zaurop garanton se përveç parave do t'i jap policit një nga tarratisurit më të kërkuar në gjithë Rusinë. Polici pranon marrveshjen dhe pretendon se do të marrë koshmarin për të ndeshur. Mëngjesin para duelit, ndërsa vrapon për të nxehur, Boyka merr një telefonat nga menaxheri i tij, i thot se arena është plot me fansa që presin ta shohin dhe emri i tij është përndarë nëpër gazeta dhe billboarde. Pas duelit kundër Igorit, luftëtari duhet të marrë autobusin që niset për në Budapest. Pak më vonë, Boyka hyn në arenë për ndeshjen e tij të fundit. Igori është shumë i vendosur. Në fund të fundit, ai nuk ka humbur asnjë luftë të vetme në atë ring. Igori e fillon luftën në avantazh. Boyka tashmë është i lodhur, pasi kjo është ndeshja e tij e tretë në një javë dhe dhimbjet në shpinë e kufizojnë lëvizjen e tij. Megjithatë, ai ende arrin të mbajë hapin me kundërshtarin e tij dhe të shkëmbej goditje me të nga këmbët në kokë, ndërkohë që lufta nuk mbaron. Pas disa minutash luftimesh, Igori rrezon kundërshtarin e tij në tokë dhe kap në qafë që ta mbys. Por Boyka e hedh trupin e tij mbrapa në përpjekje për ta hequr qafe. Igori shpejt ngrihet në këmbë dhe godet me një goditje rrotulluese në fytyrë dhe rrezon përsëri kundërshtarin. Ai godet me një goditje me thembër në shtyllën kurrizore të Boykës, më pas e kap atë nga qafa dhe jep disa goditje në shpinë. Por kur ai është gati të humbas luftën, Boyka tërbohet dhe aftësitë e tij të vërteta dalin në dritë. Pavarësisht sa shumë përpiqet Igori të luftojë, ai nuk e ka përsen dot. Pas një sekuence grushtash dhe shqelmash të sinkronizuara, i pamposhturi nderon emrin e tij dhe hedh nokaut kundërshtarin. Në këtë moment, Alma mezi mund ta përmbajë lumturinë e saj dhe Boyka ndjen lehtësim që ja ka dalë të përmbush misionin e tij. Tani duhet të vrapoj për të kapur autobusin për në Ukrainë, por mafiozi Zaurop ka plane të tjera për të. Ndërsa Boyka përgatitet të largohet, buri thot se në mënyrë që Alma të jetë lirë, luftëtari duhet të mund kampionin siç ishte në marrëveshje, përndryshe gruaja do të vazhdojë me borxhin. Të gjithë dinë që kur tha për kampion, Zauropi referoi Igorit, por përveç se një frikacak, gangsteri është gjithashtu një humbës i tmerrshëm dhe vendosi të ndryshojë marrëveshjen në momentin e fundit. Në mënyrë që Alma të shlye borxhin, Boykës do të duhet të mund koshmarin, i njohur më mirë si Makthi, që erdhi deri nga burgu për të marrë pjesë në turne. Njeriu është dy herë më i madh se Boyka, dhe pavarësisht goditjeve që merr koshmari,
mbetet sërish në këmbë. Ai e ka bojkën nga qafa dhe e godet me kokë. Më pas e godet atë në gjoks dhe e rëzon në tokë. Por bojka ngrije shpejt dhe vazhdon luftën. Ai jep disa godite kundërshtarit të tij, por asgjë nuk ka efekt të mjaftueshëm për ta dobësuar atë. Pasi mori disa goditje në kokë, bojkës i bie dhe fikët për disa sekonda, por ai nuk e braktis luftën. Duke parë lumturinë në fytyrën e Zoravit dhe dëshpërimin e Almës, ai ngrije dhe godet edhe disa grushta mbi kundërshtarin e tij, por koshmare rëzon përsëri në tokë dhe bojka mezi qëndron në këmbë. Ai ka dhimbje në shtyllën kurrizore, me vështirësi ngrihet dhe i jep një seri goditjesh në fytyrë atij përbindshi. Pas disa grushteve ai arrin të destabilizojë koshmarin me një goditje dhe ta rrëzoi në tokë. Ai më pas përdor teknikat e judos, duke kapur kraun dhe këmbët që ai të rrëzohet. Kur Monatra ngrihet në këmbë, bojka përdor një goditje dhe e nxjerr jashtë ringut dhe në mënyrë të pabesueshme fiton këtë ndeshje. Por Zaurop përsëri nuk e mban fjalën dhe dërgon rojet e tij për të sulmuar bojkën, ndërkohë që mashtruesi e ka palmën dhe e merr me vete. Klientët janë të friksuar nga situata dhe ikin nga klubi. I dëshpëruar e duke parë që Alma është në rrezik, bojka ngrihet, merr shkopin e bejsbollit dhe rrezon rojet ndërsa luftëtari eliminon të gjithë ata që e pengojnë në rrugën e tij. Shfaqet një roje tjetër sigurie dhe e qellon në krah, por bojka e shkopin e drurit drejt tij dhe rrezon atë pa ndjenjë. Pastaj shfaqet Slava dhe qellon burin në gjuhë për fatë mirë. Bojka gjen një armë në tokë dhe e qellon. Në atë moment Slava bie nga kati i dytë. Pasi mori një armë që kishte në sirtarin e dhomës së tij, Zaurop kthehet për të vrarë bojkën dhe përdor armën si peng. Frika Caku përpiqet të ikë, por luftëtari shkon pas tij dhe drejton armën drejtim të tij. Duke kuptuar se jeta e tij është në rrezik, Zaurop urdhëron bojkën të heqë armën dhe kërcënon se do të vrasë gruan. Bojka hedh pistoletën dhe në atë moment Alma kafshon dorën e plakut. Luftari përfiton nga shpërqendrimi për ta sulmuar dhe përfundon duke e qelluar në bark. Megjithatë, ai arrin të kap gangsterin dhe ta godas me grush në fytyrë disa herë, pastaj e mbyt derisa e vret. Pasi eliminon atë demon, Bojka bie në tokë dhe Alma përpiqet ta bindë atë të shkojë në spital. Megjithatë, Bojka thotë se duhet ta pyesë për diçka. Gruaja e pyeti se çfarë donte prej saj. Bojka e dinte se çfarë e shtyu të shkonte në Rusi. Kishte nevojë për të kërkuar falje nga gruaja e tij për atë që i kishte bërë. Alma insistoi që ta largojë nga event, por makina e policisë shfaqet dhe policia e vendos prangat Bojkës. Para se të futet në automjet, ai e pyet edhe një herë nëse Alma e fal, por ajo ende nuk e fal. Pas 6 muaj i burgosur në burgun e sigurisë maksimale, Bojkës i vjen një vizitor i papritur. Ai shë Almën dhe surprizohet. Më pas Alma i kërkon falje që nuk shkoi ta vizitonte më herët, se herën e parë që e pa atë nuk dinte çfarë të thoshte apo të bënte, sepse ishte e verbuar nga urrejtja. Por Bojka i tregoi se ka ende të mira në botë. Prandaj Alma shkoi në burg për t'i thënë që ka falur dhe për ta falendëruar që i ktheu lirinë. Duke i dëgjuar këtë, luftëtari u ndjej përsëri i qetë dhe u kthye në qelinë e tij të burgut. Bojka vazhdoi të bëjë atë që bën më së miri dhe mbetet i pamposhtur në ndeshjet e ringut. Çfarë mendoni për këtë film? Na e bëni me dije në komentet më poshtë. Dhe nëse ju pëlqeu kjo video, ju lutem bëni like dhe subscribe.